Mbi kalimi afër shkollës Ali Sokoli në kryeqytet u ndërtua për komësorët, por ata rallëherë e përdorin atë. Arsyet, sipas komësorëve, janë papastërtia dhe kundërmimi i tepërt. Edhe kompetente kanë po, po pse s'po ndërmarrin, problemi është pse s'po ndërmarrin diçka. Unë mendoj se qytetarët duhet në kohën dhe të disum, për nuk po diti, neve që përmdo këtë se kemi një nivel të kulturës tash, nuk di ku është arsyeja, pse bori këtë. Kito, kështë që i kam bërë shumë palidhje, në katastrofë. Kito nga spitali njerët janë të latë, shumë shumë në shumë në për shkollë, shumë për shkollë. Katastrofë, shumë katastrofë. Kito, si pas me, disa zebra që të dhe me kalu rrugën shumë thjeshtë. Edhe në komunën e Prishtinës e pranojnë se ky mbikalim nuk e ka pastërtin në nivelin e duhur, por bëjnë të ditur se shpejt do të intervenojnë në këtë drejtim. Tash do të shkojmë mundësinë që brenda një kohë shumë të shkurtë të intervenojmë aty për ta rregulluar, qoftë në dy forma, ose do të intervenoj fillimisht komuna e Prishtinës duke e pastruar realisht, edhe pastaj do të shkojmë mundësinë që këtu mbikalime pse mos t'i kthejmë edhe në ambiente atraktive. Lushaku po ashtu thot se në planet e së ardhmes pjesa poshtë mbi kalimit planifikohet të mbyllet dhe të ketë një plan më konkret për shfrytëzimin e tij nga qytetarët.